Heidi Vaci bëhet nostalgjike, publikon foton e ëmbël nga fëmijëria e saj. Heidi Vaci është kthyer në një nga personazhet më të dashura të publikut që nga Big Brother VIP Albania 3. Bukuroshja e rritur në Itali po shijon periudhën pas mbarimit të këtij spektakli ku mori famë të madhe. Modelja shqiptare duket se është bërë nostalgjike ndërsa ka ndarë disa imazhe nga fëmijëria. Ajo shfaqet me një shami në kokë, me një fustan me vija, ndonse duket po aq e ëmbël sa edhe sot. Unë bebe ka qenë përshkrimi që ajo i ka vënë postimit të saj.